Po e shtrove nga interesi publik. A ja vlen që qoftë dhe me para të pista, qoftë dhe me para pa burim origjine, ne të ndalojmë precedent si asaj rruspies, e mban mend atë rruspien, zoti Ylli? Që dilte dhe thoshte do han bar po votuan për non grata? Pra, ne këtu kemi pa nga këto rruspie që bënin këtu. Po ajo le të vazhdojë të bëjë rruspien. Problemi është, një lobim dhe i fëlliqur qoftë, ja vlen edhe për të ndaluar precedente shumë më të fëlliqura se sa ky. Dhe këtu besoj, çdo njeri që nuk është militant partie duhet të jetë i kënaqur. Të paktën vendoset një ekuilibër forcash. Po, patjetër. Është njësoj siç bëheshin zgjedhjet, këqija bëheshin zgjedhjet edhe para 12 vjetësh. Po kishin secila bandën e vet. Këtu tani zgjedhjet s'bëhen njësoj se i mori bandat të gjitha njëra palë.